Epitafi i Perikliut. Pjesë e veprës së Thukididhit, që paraqet fjalimin e fundit publik të Perikliut, në nderim të të rënëve të luftës së Peloponezit, vjen për të gjithë krijuesit edhe në gjuhën shqipe e përkthyer nga Vangel Dule. I cilësuar si manifest i demokracisë, ky libër e zhvesh Dulen nga petku i politikanit dhe i jep rolin e vështirë të përkthyesit të epitafit, i cili ka një regjistër gjuhësor shumë më të zgjedhur. Është një tekst që të mundon vazhdimisht me pashteshmërin e mesajëve, të ideve, të koncepteve që përmban. Në epitafin e Perikliut kam gjetur vetë dhe besoj se kushdo që e merë do t'a lexoj me një frym, të rëmben nga ana letrare, nga ana filozofike, nga ana kuptimore, të mundon, të rikthen, paragraf më paragraf, fjalë më fjalë, është një manual i nevojshëm për këdo. Sjellja e epitafit të Perikliut në Shqip konsiderohet e një rëndësie të veçantë për forcimin e marrëdhënieve me Greqinë. Unë besoj se dy popujt tanë duhet përmirësojnë dhe të shkojnë në nivele e marrëdhënies më të qeta. Janë dy popujt më të vjetër të Ballkanit dhe janë gati njëfis. Ata që nuk e njohin historinë mund të flasin për të kundërtën, por ju siguroj që do të bien prej e padijes. Dhe këtë që e them e marr si shkas nga ky libër. Për shkrimtarin Besnik Mustafaj, kjo vepër zë një vend të veçantë në bibliotekën shqiptare. Bashkë me sistemin demokratik, Perikliu shpikua dhe gjuhën me cilën do të shprehej ky sistem. Kjo ishte një përmbysje epokale në organizimin politik të qytetit. Vepra e gëshatuar mes elementësh historik dhe letrar vjen e botuar në një format të veçantë dhe përfshin tre gjuhë: shqipen, greqishten origjinale si edhe anglishten. Është një tekst që i ka munguar letërsisë shqipe deri më tani dhe unë besoj që do t'i shërbej shumë pas kësaj gjithë secilit nga qytetarët që flasin dhe lexojnë më së shumti në shqip. Të gjithë lexuesit që duan ta kenë në dorë këtë vepër mund ta gjejnë atë në panairin e librit.